jam lodhur nga përpjekja për të dukur më e fort se sa jam në realitet. Mundohem të jem më e fort, përpiqem të jem një mbroj për të mbrojtur më mirë njerëzit që dua, por shpesh lodhem dhe kam frikë se të tjerët e shohin atë lodhje si dobësi. Nuk dua të jem prej, unë gjithmonë dua të jem ajo që shprehet dhe respektohet nga të gjithë, vetëm se ndonjëherë lodhja më mund dhe filloj të qaj. I lë lotët të më mbizotrojnë dhe nuk e di sa gjatë mund të dëroj për të mbajtur veshur këtë maskë. Jam lodhur duke provuar të jem më e fortë nga sa vërtet e ndjej. Nuk dua të pretendoj më, dua të shpreh emocionet e mia ashtu siç vërtet i ndjej ato. Do të doja të kisha një shpatull që më dëgjon, që nuk më gjykon, që thot: unë jam këtu për ju. Jam kaq i lodhur sa ndjej se në çdo moment mund të rrezohem dhe të bie në tokë. Por nuk mundem. Duhet të qëndroj në këmbë, të rezistoj, të mbështes vetën time, duhet ta tregoj vetën të fortë pavarësisht të yrjeve brenda meje. Vetëm natën, kur dita ka mbaruar, unë mund të përqafoj stukun tim dhe mund të nxjerr gjithçka që nuk e shfaq gjatë ditës. Lot, zhgënjim, frikë. Sepse po, unë jam e fortë, por gjithashtu kam frikë. Kam frikë se nuk do të jem në gjendje të përballoj problemet. Nuk dua jap njerëzve që dua sigurinë që dua t'ju jap. Nuk do të jem në gjendje të rezistoj presionit dhe të bije në tokë. Kam frikë të mos nuk do gjej dikë që të më doj për atë që jam vërtet. Kam frikë të humbas mundësi, kam frikë se do të kaloj koha dhe nuk do arrij gjithçka që dua. Jam e fortë sepse kam mësuar të kujdesem për veten time, kam mësuar të mbroj veten, të mos më lëndojnë dhe të mos më lëndojnë njëri. Ndonjëherë thjesht nuk dua të mendoj, të mos dëgjoj, të mos flas, të injoroj të gjithë, të injoroj përgjithësitë dhe të qëndroj deri vonë në shtratë. Donjëherë thjesht dua mbështetje, miqësi autentike që më vlerësojnë për atë që jam. Dua të jem sinqert në lidhje me mënyrën se si ndihem dhe çfarë dua pa humbur forcën. E urrej që bota përpiqet të më godas sa po shet dobësitë e mia të dalin. Gjithashtu urrej që njerëzit presin vetëm të më shohin e të prekshëm për të përfituar nga kjo. Ndihem më pak e fort, por nuk mund të lejoj të tjerët të më shohin kështu. Nuk mund të lejoj të tjerët të kalojnë atë kufi që më bën të ndihem e pakëndshme. Por lodhem dhe ndonjëherë ndjej se më mungon edhe frymo. Jam shumë e lodhur dhe vërtet është se nuk jam aq e fort sa të gjithë të besojnë. Nga brenda, unë po luftoj kundër vetës. Nuk e di sa e fort dhe sinqert do jem në të njëjtën kohë me ndjenjat e mia, por thell brenda zemrës sime e di që do ta bëj. Po, do ta bëj. Radio Lyra.